Greva e para e doganjerve grek ka paralizuar punën në pikën e kalimit kufitar me Greqin. Mëngjezin e sanës është blokuar puna në pikën kufitare të kakavijes, dërko që në kapshtic, nisja e grevës ishte njëftuar që më herët. Si pas të dënave të autoriteteve doganore, greva në kapshtic do të zjas 4 dit, që prej orës 7 mëngjezit e sanës, as një mjet nuk është lejuar që të kaloj për mes kapshticës. Kështu, për 4 dit me ratë do të lejuar vetëm kalimi u dotarve. Për momentin e raportohet se nuk parahiten probleme në këtë pikë kufitare, ndërko që nuk ka pasur as një parla e lidur me nisje e grevës në pikën kufitare të kakavijes. Ndryshe nga kapshtica, në pikën kufitare të kakavijes nuk ka as një të përsektuar lidur me vijimin e grevës. Nise e saj ka gjetur të pa përgatitur u që kishin zjedur të kalonin kufirin gjatë së hënës. Autoritetet doganore kanë njoftuar se në të dyja pikat kufitare do të lejohet vetëm kalimi i këmbësorve dhe nuk do të bojt as një përpunim ose autobuzësh me udhëtar. Dy ditë më parë, gjukata kushtetuese në Greqi, shpalli të palishme greve në punojnësve të doganës greke, qka solin dhe e përkoshme të kse greve në kapshtic dhe kakavi.